ma dha shumë idejën e bukur kë drejtoni. Tha, kryeministri vjen me bukë të vetën. Është vërtet? Sigurisht që kjo qënë të studimeve tuja, unë e përhanë ashtë asë pëngonë. Në të votë mirë, në të votë mirë. Në i spesa me së qëllënë, mas i je i ratë kocit. Veç pak përhanë në shej, është të vërtet që është që shkanë me bukën puna? Po, e marë bukën me vete. Pse? Po, e... Po, di, krejt jetë më ka shku si student, do këtë halove e tja. Ma se petë një ta politikanat që është që si më konë studenta. Abdolla! Pak, jo, halë... A përki që mi përvu pak gjatë? Dvotë mirë ti, dvotë mirë. Ja, së është, përdi ma është, kërëministër. Kërëministër të unë zbesoj që hojnë. Qa që gjenilit. Ha, bre, logatë. Mirë, që shkirë në verës ti pa mu. Pa, pa, pa si arusha, ha. Ha? Që të palomën e hanë në fundë. Abdolla, falim drejtë që nja kryove mundësin që të bëjmë pak humor, për him ka dalë në tema. Thjesht, Kosova, shkaj ka punë? Po mundohemi tash... Me thonë me këthyn rrugë të marë, duket shumë revolucionare. Okej. Po mundohemi bo do punë të mira. Qaqë së mundemi. Okej. Edhe mu siguru, mos me bo punë të këqia. Cilat janë punë të këqia eventuale që mujmë me bo si popull, ose si qeveri? Paj, me bo alëshime për ditë. Qa alëshime? Prej shpenzimit bugjetit, prej punësimeve, prej projekteve ju adekuate, gjithshka. Shpenzimit bugjetit. Ato që mundu me garantu, që përmëndohet me bo, është mos me leju me ndodhë alëshime dhe punë të këqia, mu koncentru nëse mujmë me bo një punë të mirë. Edhe mu siguru që kur ta krymë këtë mandat, me lonë më mirë se sa që e kemi gjetë, kaqë. A ki besimin vetë vetën dhe në stafin të e që keni me lonë më mirë se që e kemi gjetë? Bo, jemi bindun, po boj maksimumin. Okej. Dhe jemi bindun që keme lonë më mirë se sa që e kemi gjetë. Prapë, po ma kujton kjo strajca e bukës që lidhët shumë me historinë e poplit tonë, se gjithmonë në Fukaralluk, nuk po shpenzoni bugjetin e për darkat 2.000 eurove, halos jemë su? Jo, asë njerës s'kam qenë shumë kështë i... Po, kam dëgju që gjithë krejt, vërtet krejt jetër ke qenë modest, kam dëgju. Prej disa shokve tuaj që rastësisht edhe unë i kom shok. Po, më thonë, nuk e keni përvu këto verërat e shtrajta, ose darkat e, po thonë, 2-3.000 eurove, na i poshim eventual jashtë. Pse si boni këto? Keni mundësi, një nënshkrimi ju i mjaftën. Paj, me bugjet timin së mëri me i ba ato darë. Qështë kanë mëri këta tjerë, du më thonë, si e i përgatit e në halabër të ministrë? Me bugjet shtetit së më lejohët. Aha, e qështë ju ka leju këtë në qështë ju ka leju dikur? Nuk e di, nuk e di. Du më thonë, këta e në matëzatë së ti? Sigurisht, për këto grand që e në matëzatë. Ata nëse për një bugjeti, për një milionerë, është përso pëzojëm, arrinë një hajgjut